Mendoj që ishte diçka për te personales. Asgjë personale me mua. Ishte kaq e bindur Arta Marku, kur gazetari Sokol Balla i kujtoi sallën e kuvendit gjatë votimit të saj si prokurore e përgjithshme e përkohshme. Duke kaq e bindur, se tymnaja nuk i adresohej asaj. E propozuar nga majoranca, e refuzuar nga opozita, Arta Marku po merrte një detyrë shumë të rëndësishme, dhe në një moment kyç, për fatet e çështjeve më të rëndësishme që kishte pasur në dorë drejtësia deri atëherë. Në atë podium ku po betohej, u duk se prokuroria që vinte nga Shkodra nuk e kishte kuptuar aq mirë përgjegjësinë që po merrte mbi supe. Ndaj po e shihte tymin në sallën e kuvendit, larg vetes, si një çështje hesapesh brenda politikës. Jashtë e nëtë vota pro, 2 kundër, 2 abstenim. Koha tregoi se 18 dhjetori 2017 ishte një nga ato seancat parlamentare që do të mbahet mend, jo për betejën e radhës mes majorancës dhe opozitës, por për mjegullën e shtuar që politika do hidhte mbi çështje të rëndësishme të drejtësisë, e ku antarët e atij parlamenti ishin nën hetim. Arta Marku e nisi rrugën e saj në kryet e institucionit qendror të akuzës, shoqëruar me protestën e opozitës, me pretendimet se ishte zgjedhur me procedurë antikushtetuese. Kjo opozit dhe Sali Berisha nuk kanë më mundësinë të zgjedhin prokurorin e ri të përgjithshëm. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja, mbështetësi kryesor i zgjedhjes së Arta Markut, ju përgjigj kështu protestës së opozitës. Nuk e përcakton dot opozita dhe askush nëse procedura është antikushtetuese ose jo, sepse në një shtet demokratik ka një organ kushtetues që është gjykata kushtetuese që e përcakton nëse vendimi i kuvendit është konform kushtetutës ose jo. Nuk e përcakton opozita dhe protestat e opozitës. Krye prokurori e përkohshme mori mbështetjen e 69 deputetëve të majorancës dhe u betua për drejtësi vetëm para tyre. Betohem solemnisht se gjatë kryerjes së detyrës do t'i qëndroj kurdoherë besnik kushtetutës së Republikës Shqipërisë, ligjeve në fuqi dhe do të respektoj rregullat e etikës profesionale. Betohem. Qëndrimet kundër mënyrës se si u zgjodh kryeprokuroria e përkohshme, si dhe akuzat e opozitës se ajo do të ishte njeriu përmes të cilit kryeministri do të kap drejtësinë, u relativizuan nga majoranca me shprehjen që përdoret shpesh në ambientet politike shqiptare. Është e zgjedhura e SBA-s. Mirë ne, si shumicë. Mirë Komisioni i Ligjeve. Por si ka mundësi që partnerët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, që kanë qenë bashkautor me ne që në fillim të hartimit të reformës në drejtësi, janë sot në një mendje me ne. Pavarësisht hijeve të atij procesi të zgjedhjes së Arta Markut, ajo që pritej prej saj, qoftë nga SBA, BE dhe shqiptarët, ishte rezultati konkret në institucionin më të rëndësishëm prej nga pritej përgjigje për shumë pikpyetje, për shumë çështje të mëdha, që siç thoshte paraardhësi i Markut në këtë detyrë, do të shkundnin themelet e shtetit. Çështja Tahiri ishte një prej tyre. Ish-ministri akuzoi për favorizim të grupit të strukturuar kriminal Habilaj. Përkundër akuzave të opozitës dhe skeptikëve të tjerë, socialistët premtuan se kryeprokuroria e re do të qëndronte vetëm pak kohë në detyrë, e shumta 2-3 muaj. Ajo nuk do ta dëmtonte dosjen Tahiri. Dhe si prokurore e përgjithshme, e kishte të ndaluar të pezullonte apo të lëviste prokurorët. Premtimi socialistëve për çështjen Tahiri u përforcua edhe nga kryeprokuroria e sapo zgjedhur në detyrë. Çështja Tahiri është një nga shqetësimet e mia permanente. Dhe jo vetëm për mua si prokurore përgjithshme përkohshme, por edhe për prokurorin për krimet e rënda. Unë kam pasur kontakte të shumta me drejtuesin e prokurorisë krimet e rënda, i cili është dhe pjesë e grupit hetimor të kësaj çështje. Dhe i kam garantuar të gjithë prokurorët që merren me këtë çështje për mbështetjen e institucionit prokurorisë përgjithshme me qëllim që kjo çështje të hetohet në mënyrën më të mirë të mundshme dhe të mbyllet ligjërisht në mënyrën e duhur. Pak ditë pasi ishte ulur në karrigen e kryeprokurorit, Arta Marku priti në zyrën e saj kreun e prokurorisë së krimeve të rënda, Besim Hajdar Mataj, i cili ishte edhe drejtuesi i grupit hetimor për çështjen Tahiri. E garantoi Hajdar Matën për mbështetje pa rezerva, me çdo mjet dhe në çdo kohë, për të çuar përpara hetimet.
Marku i kërkoj kreu të krimeve të rënda, hetime të vazhdueshme ndaj kujtdo që shkel ligjin. Pas takimit, prokuroria e përgjithshme sqaroi përmes një njoftimi për mediat. Prokuroria e përgjithshme vë në dispozicion të prokurorisë për krimet e rënda të gjitha burimet njerëzore dhe infrastrukturore për kryerjen me sukses të detyrave përputhshmërisht me ligjin. Nuk do të kalonte shumë kohë dhe do të dukej qartazi se kryeprokuroria e përkohshme nuk ishte më aq e interesuar në ecurinë e shpejtë të çështjes Tahiri. U bë dukshme kur ajo do të bën televizion surpriz. Shkarkimin e Besim Hajdarmatës nga kreu i prokurorisë së krimeve të rënda. Hajdarmata ju largua nga detyra me urdhër të Arta Markut më 9 maj 2018. Ato ditë, ish ministri Tahiri kishte dhënë dorëheqjen nga mandati, duke i hapur rrugë drejtësisë të hetonte pa pengesa politike. Tamam në ato momente, Arta Marku vendosi shkarkimin e Hajdarmatës. Në vend të tij, në krye të prokurorisë së krimeve të rënda, erdhi Doni Kaprela, e njohur si Mikesh e Arta Markut. Prokuroria e përgjithshme zonja Arta Marku vendosi largimin nga detyrat të drejtuesit të prokurorisë për krimet e rënda, zotit Besim Hajdarmataj, i cili mbetet prokuror në prokurorin për krimet e rënda. Prokuroria e përgjithshme zonja Arta Marku njofton caktimin e zonjës Doni Kaprela si kreu i prokurorisë për krimet e rënda. Ky ndryshim ka për qëllim për shpejtimin e hetimeve të çështjeve sensitive që ka prokuroria për krimet e rënda. Pas pak kohësh, në shtator 2018, Besim Hajdarmataj do të transferohej në prokurorinë e Pokratecit. Njëherësh u transferuan edhe prokurorë të tjerë të krimeve të rënda, si Olcian Çela apo Sonila Muhametaj. Kryeprokuroria pretendoi se prokurorët e ndëshkuar me transferim kishin refuzuar të bëheshin pjesë e shortit për dosjen Shullazi. Në fakt, e vërteta qëndronte krejt ndryshe. Hajdarmataj nuk e kishte refuzuar çështjen Shullazi, as prokurorët e tjerë, siç tha Marku. Kishin kërkuar të debatohej për mënyrën se si do të veprohej për dhjetra çështje të tjera që mund të mbeteshin pasot, pasi prokurorët porralloheshin nga procesi vettingut. Zëri i grupit rebel të prokurorëve nuk u dëgjua. Arta Marku i ndëshkoi me të shpejtë. Urdhëroi nisjen e hetimit disiplinor për 10 prej tyre. Koha tregoi se vendimarrja e Markut ishte në kundërshtim me ligjin. Pak muaj më vonë, gjykata i riktheu prokurorët e transferuar në detyrat e mëparshme, ndërsa hetimi disiplinor për ta u pushua. Këtë vendim të organeve të tjera të drejtësisë, kryeprokuroria e përkohshme nuk e kishte menduar kur me bujë të madhe ju drejtua popullit. Të dashur qytetar të vendit tim, me përgjegjësinë e detyrës që më kanë ngarkuar kushtetuta dhe ligji, është në detyrimin tim ligjor që të marr masat e nevojshme ligjore për cilin do prokuror apo oficer të policisë gjyqësore që refuzon pas një shkak ligjor të ushtroj detyrën dhe funksionin e tij kushtetues për të luftuar kriminalitetin dhe krimin organizuar në veçanti dhe më tepër në prokurorinë më të rëndësishme në vend. Të dashur qytetar, un jam në detyrë me mandat të përkohshëm, por krimi organizuar dhe korrupsioni ka mandat të përhershëm dhe punon me kohë të plot. Kryeprokuroria mund t'i drejtohej popullit vetëm në rast se kishte diçka shumë të rëndësishme për t'i rrëfyer. Mund të ishte vetëm një bilanc hetimi me arrestime bandash kriminale e zyrtarësh të lartë të korruptuar, bazuar mbi prova të qëndrueshme për t'i çuar para drejtësisë. Prej saj, kërkoheshin rezultate nga opinioni shqiptar, por edhe ndërkombëtarët. Në këtë luftë kundër krimit të organizuar, ne presim rezultate. Çfarë presim? Presim që ky plan agresiv i qeverisë së Shqipërisë të përfundojë me arrestimin dhe ndjekjen penale të disa peshqve të mëdhen në fillim të vitit të arshëm. Dhe që ky sukses të vazhdojë në vitin e 2018 me SPAK-un dhe BKH-n. Partnerët ndërkombëtar të Shqipërisë e presin këtë. Populli shqiptar e kërkon dhe e meriton këtë. Peshqit e mëdhenj ende nuk janë kapur. Ne nuk e dim cilët janë ata, pra peshqit e mëdhenj, por dim me siguri se përgjatë këtyre dy viteve, kur në krye të prokurorisë qëndron Arta Marku, çështje të rëndësishme kanë tronditur opinionin publik. U janë akuzuar zyrtarë të lartë të shtetit shqiptar për korrupsion dhe përfshirje në grupe kriminale të trafikut të drogës, por edhe të tjera çështje, si ajo e dosjes 339 dhe 184, ku shfaqen drejtues të qeverisë, duke folur për shitblerje votash. Këto çështje zyrtarësh apo ishë zyrtarësh të lartë të akuzuar për vepra penale, përfunduan në rastin më të mirë me vendime gjykate për shpërdorim detyre, apo në rastin më të keq, mos kompetencë të prokurorëve për të hetuar çështje të rëndësishme, si ajo e dosjes 184.
Në qershor të këtij viti, gazeta gjermane Bild publikoi disa përgjime ku shquhen zërat e zyrtarëve më të lartë të shtetit shqiptar, duke folur për blerje votash dhe presion ndaj qytetarëve në zgjedhje. Në ato përgjime shquhet edhe zëri i kryeministrit Rama, por edhe i ministrave dhe ish-ministrave të tij, Sajmir Tahiri dhe Damian Gjiknuri, Xhemal Qefalia e të tjerë deputetë drejtues të institucioneve të rëndësishme. Po ti mendon që kemi realizuar pikën, no? Më herët, në janar të këtij viti, zëri i Amerikës dhe Birn publikuan audiopërgjime të dosjes 339, ku shfaqej kryebashkiaku socialist i Durrësit duke biseduar në telefon me personazhe të etiketuar si pjesëtar të votës së krimit. Kryeministri Rama reagoi ashpër, duke përsëritur 10 herë fjalën kazan për gazetarët që punuan për publikimin e dosjes. Zëri i Amerikës bëhet zëdhënës i Kazanit të Tiranës. Megjithatë, në atë kohë drejtuesja e prokurorisë së krimeve të rënda Doni Kaprela deklaroi publikisht se kishte nisur hetimi për audiopërgjimet. Në qershor të këtij viti, gazeta gjermane Bild publikoi audiopërgjime të dosjes 339, ku dëgjohen personazhe të botës së krimit që ndikojnë në blerjen e votës apo edhe në përfshirjen e personave të caktuar në listën e kandidatëve për deputet. Kemi një takim në orën 10 mëngjesit. Alo. Po, të gjë, po. Si gjush i Liri, vllai Lirit edhe ju, do të pimi kafe nesër për Durrës, në orën 10. Pra ne të kam marrë sot me pjesë dhe të shumë të kujtë. Atëherë, në orën 10 lutesh edhe 5 minuta ke palat i kulturës. Ku je ti? Te i botega të pritanin, ali të vitat për ti drejtoja, po... Janë ata alat, janë aty, po... Po, va falo këtu me mu direkt dhe të vëdre dhe kam këtu live, për balë, për avullin, për në gjëmë. E më një takojmë në Durrës atë. Pas publikimit të përgjimeve nga gazetari Gjerman, reagoi krye prokurori Arta Marku, e cila më shumë betohej se do të ndëshkonte ata prokuror që kishin nxjerr materialin hetimor, se sa do të intensifikonte hetimin për skandalin e blerjes së votave. Prokurori përgjithshëm i bën thirrje prokurorisë kompetente që të hetojë me shpejtësi nxjerrjen në publik të akteve që përbëjnë sekret hetimor dhe të vihet para përgjegjësisë penale kushdo prokuror, oficer i policisë gjyqësore apo dikush tjetër që ka poseduar për shkak të ligjit sidit dhe në vend që të ushtronte funksionet ligjore dhe të kryente hetimin objektiv ka bërë publikimin e tyre. Pas publikimit të përgjimeve të dosjes 339, prokuroria urdhëroi ndaljen e publikimit të përgjimeve në media. Përmes një urdhri të posaçëm, prokuroria e përgjithshme kërkoi ndalimin e publikimit të informacioneve nga dosja 339, si nga shtypi, ashtu edhe nga ndonjë tjetër formë. Në analizën e prokurorisë së krimeve të rënda, Arta Marku do të jepte edhe opinionin e saj. Disa prokurorë të tjerë nga radhët tuaja na kanë bërë që të na vi turp që jemi prokuror. E kanë keq përdorur funksionin e tyre të ndjekjes penale, duke nxjerr informacion, dokumentacion pa dashur t'ia dinë për ruajtje të sekretit hetimor apo për parime bazë mbi të cilat duhet të ushtrojnë funksionet. Dosja 184 konsiderohet si një ndër çështjet më të rëndësishme hetimore të viteve të fundit. Në atë dosje gjenden rreth 750 CD me audiopërgjime, ku përfshihen eksponentët më të lartë të qeverisë dhe mazhorancës, duke biseduar me drejtues lokale krerë të policisë për blerje të votave në zgjedhjet lokale të Dibrës. Hajde një qafë të parojëse. Bëhet fjalë për manipulim të rezultatit zgjedhor, dhe për këtë arsye, hetimi ka nisur në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Pas zbardhjes së CD-ve, krejt papritur, grupi hetimor i drejtuar nga prokurori i çështjes Klodian Brao, kishte mbërritur në përfundimin për ndryshimin nga akuzë për grup të strukturuar kriminal në akuzë për krime të dyshuara në fushën zgjedhore. Për pasoj, krye prokurori Arta Marku dhe drejtuesja e prokurorisë së krimeve të rënda shpallën mos kompetencë dhe kaluan dosjen 184 në prokurorinë e Dibrës. Argumenti i prokurorit në shpalljen e mos kompetencës është se nuk ka grup të strukturuar kriminal, por krime të dyshuara në fushën zgjedhore të cilat nuk janë në kompetencën e hetimit të prokurorisë së krimeve të rënda. Megjithse kishin marrë urdhër nga krye prokuroria që dosja e bujshme 184 të hetohet në Dibër, prokurorët e këtij rrethi kanë deklaruar se janë në konflikt interesi me personat e dyshuar dhe kanë kthyer mbrapsht dosjen në Tiranë. Vetë drejtuesja e prokurorisë Dibër, Esmeralda Keshi Cami, ka deklaruar konflikt interesi në këtë çështje, sepse në atë dosje hetohet një prej të afërmve të saj. E megjithatë, Arta Marku e vendosur e ka kaluar sërish këtë dosje në Dibër,
duke i kërkuar kryeprokurores Esmeralda Keshi Cami që të zgjidhë çështjen e konfliktit të interesit, pasi është detyrë e saj. Pas zhurmës në media, kryeprokuroria publikoi sqarimin e rastit. Prokurori i përgjithshëm pavarësisht se sipas nenit 89.2 të kodit penal, duke qenë prokurori më i lartë, ka për detyrë të zgjidhë mosmarrveshjet në fazën e hetimit paraprak mes prokurorive të juridiksionit të përgjithshëm. Nuk e ka kompetencën që të shfuqizoj aktet, urdhrat apo vendimet e prokurorit të çështjes. Pas këtij ndryshimi të cilësimit juridik nga prokurori i çështjes, disa prej personave nën hetim dyshohet se kanë kryer veprat penale të dhënjes së shpërblimeve dhe premtimeve, si edhe kanosjes apo dhunimit ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje, të kryera në bashkëpunim, të parashikuara nga nenet 328, 329 e 25 të kodit penal. Të gjitha këto vepra penale janë në kompetencë lëndore dhe toksore të prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Dibër. Dosja 184 nuk e ka më këtë emër, e as peshën e fillimit kur u publikua. Tani quhet dosja 385, sepse kështu është regjistruar në përecejaket midis prokurorisë së krimeve të rënda dhe asaj të Dibrës. Askush nuk po guxon të ketë kompetencë për ta hetuar. Si shumë çështje të tjera të drejtësisë, edhe kjo e përgjimeve pritet të përfundoj pa ndonjë viktimë nga radhët e politikës. Ndërkohë që në Shqipëri, lufta kundër krimit është ende lojë fjalësh, në të tjera vende, kjo betejë ka shënuar rezultate spektakolare, veçanërisht në Rumani. Betejë kundër krimit dhe korrupsionit në Rumani ishte besuar një gruaje, që quhet Laura Corduta Kovesi. Prokurori independent sa u făcut investigații față de persoane care păreau DNA atins. Gjatë mandatit të saj si kryeprokurore e drejtësisë antikorrupsionit të Rumanisë, ajo çoi pas hekurave zyrtar të lartë të shtetit të saj, deri në nivel kryeministri. Ish kryeministri i Rumanisë, Victor Ponta, ishte një ndër viktimat e saj. Po ju kërkon Laura Corduta Kovesi, dëshiron të takohet me ty. Ishte thirrje e prokurores, më e tmerrshme që prisin zyrtarët e lartë të korruptuar të shtetit rumun, kur Laura Kovesi ishte në krye të organit të akuzës në Rumani. Të thirrje e pati fatin e keq ta dëgjonte edhe Victor Ponta, nëntorin e vitit 2015, kur ishte në karrigen e kryeministrit të Rumanisë. Ponta nuk është i vetmi. Politikan të ngjarjeve të ndryshme, kryebashkiak, gjykatës dhe prokuror, u shënjestruan nga Laura Kovesi në betejën kundër korrupsionit që kishte mbytur Rumaninë. Një vit më parë, ajo u shkarkua nga detyra me vullën e ministrit të drejtësisë, me argumentin për të ikalim kompetencash. Menjëherë pas shkarkimit në rrugët e Rumanisë, u derdhën mijëra protestues për ta kundërshtuar këtë vendim. Ata ndolën në mbështetje të kryeprokurores së tyre. Sikur Arta të mos ishte Arta Marku, por të ishte një prokurore si Laura Kovesi. Natyrisht, një krahasim i tillë është i tepruar, por le ta mendojmë për një çast. Çfarë mund të kishte ndodhur në Shqipërinë këtyre dy viteve, ku janë akuzuar krerët më të lartë të shtetit për korrupsion, trafik droge e shitblerje votash. Le të mendojmë për një çast, sikur Laura Kovesi të kishte në dorë rreth 750 CD. Në 10 orë audio përgjime, nga shfaqen kryeministri, ministra dhe deputet, kryebashkiak, drejtor policie, drejtor drejtorish arsimore e zyrtar të niveleve të ndryshme të administratës publike, duke biseduar për blerje votash. Cili do të ishte rezultati në fund të hetimeve? Mos së paku, nuk do të vinte kurrë momenti kur prokuroria të shpallë mos kompetencë. Ka një diferencë të madhe në rrugën e dy kryeprokuroreve, madje as që mund të krahasohen. Laura Kovesi ka lënë pas historinë e saj të suksesit në Rumani për të ngjitur shkallët e karrierës në Bashkimin Evropian. Atje ku ajo u zgjodh pak ditë më parë drejtuese e prokurorit publik dhe ku u votua nga shumica e qeverive të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Laura Kovesi nuk e mori dot votën e qeverisë së vendit të saj, sepse ata nuk e harruan kurrë dëmin që i bëri elitës politike rumune kur arrestoi anëtar të rëndësishëm të saj. Në Shqipëri, Arta Marku u zgjodh kryeprokurore e përkohshme nga një palë politike. E u betua për detyrën e saj përmes tymit të opozitës dhe protestave të qytetarëve para parlamentit. Tani është koha kur Arta Marku kërkon një mandat të përhershëm si kryeprokurore, dhe padyshim i duhet edhe mbështetja e qeverisë së vendit të saj. A është zonja Marku e denjë dhe me integritet? Po. Për të qenë përkohësisht në funksionet e prokurorit përgjithshëm. Absolutisht po. Kryeprokurori Arta Marku e ka kaluar vetingun me gjithë pengun e Teo Jacobs, përfaqësuesi i ONM-s në procesin e vetingut.
jam i zgënjur për mungesën e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm, sepse do ta mirëprisja një debat të hapur profesional mbi disa çështje ligjore. Kjo mungesë nuk është një shenjë leadershipi, sepse ky i fundit përbëhet nga autoriteti, por edhe nga llogaridhënia. E megjithatë, Arta Marku është tashmë në garë për postin e prokurores së përgjithshme, kësaj herë me mandat të përhershëm. Përkundrejt skepticizmit të Theo Jacobs, ajo beson në profesionalizmin e saj dhe aftësitë për të drejtuar. Se si janë mbajtur çështjet në përsirtar për të përdorur sipas interesave të caktuara. Kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit, antarëve të grupeve të strukturuar kriminale, me 1/10 që kush ka... Lejnë e drejtoj unë. Arta Marku ka lënë pas edhe dopsin për Shkodrën. Tirana që njohu 2 vjet më parë, nuk i duket qyteti i zhurmshëm, i pisët. Tirana është një qytet i zhurmshëm dhe... Edhe i vështirë. I papastër. Që kemi ardhur dhe shpresojmë që do përshtatemi për aq kohë sa do jemi.